Idërguar i Amerikan për Balkanin përëndimor Gabriel Escobar në një intervist për Institutin për Politik dhe Ekonomit e Evropës një glindore, ka folur për raportet e ti me Kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Me tone më të zbutura, Escobar deklarojë se Kurti është partner i shteteve të bashkuara, ndonë se nga njëherë është partner i vështirë. Zoti Kurti është partner i unë, nga njëherë është një partner i vështirë, por është partnerë. Kosova është partnere jona, Serbia është partnere jona. Pra, në të ardhme në dëshirojmë të përfitojmë nga mardhënjit e miraj që kemi me Kosovën dhe nga përmirësimi mardhënjeve që kemi me Serbin. Eskobar ka folur edhe për marveshën e arritur në ohër, ku ka nënvizuar se duhet të gjendet një mënyrë për të qëtensionuar situatën e kryuar mes Kosovës dhe Serbis. Kur u larguam nga ohëri, u larguam me optimizm. Në ty muajt që kur arritëm atë marveshje, kemi pasur shumë kriza politike dhe do të thosha se të shaset, gjitha ishin të parashikueshme dhe mund të shmangeshin. Pra ne duhet të gjejmë një mënyrë për të shtensionuar me njëherë proceset, për të shtensionuar situatën dhe me njëherë të kthejemi me fokusin në zbatimin e marveshje së ohërit. Për Serbin, kjo do të të japë fund blokimit të Kosovës drejt integrimit europian dhe ndërkomtar. Për Kosovën, kjo në nënkupton fillimin e procesit të zbatimit të asosacionit të komunave me shumit serbe. Duhet të punojmë në të dyja këto fusha. Zyrtari Amerikan theksoj se shtetet e bashkuara do të vazhdojnë të qëndrojnë të angazhuara në Balkanin përëndimor. Për qeverin Amerikane, Balkani përëndimor mbetet një zonë me mundësit të jashtë zakonshme. Rajoni ka potencial për të qenë lider në IT, transport, energji, infrastruktur dhe madje edhe turizm. Rajoni ka universitetet të shkëlqyra, një fuqi punëtore të talentuar dhe një fuqi punëtore relativisht të re. Si pasë dërguarit Amerikanë të gjitha vendet e rajonit, janë rrugën e dur për të përmbushur kushtet për antarësimin e plot në bashkimin evropian dheri në vitin 2030.